lajme ndër të tjera do të ndiqni dhe në Gjirokastër janë festuar Krishtlindjet. Këtë ditë ka nisur me një mesh në katedralen Ngjallja e Krishtit në këtë qytet. Besimtarët kanë uruar njëri tjetrin. Me startin ndërtimi i varezës së 5 ushtarëve grek në Këlqyr, të përmet përfaqësues të kishës dhe Ministrisë së Mbrojtjes kanë bërë pagesën e fundit në Bashkinë e Këlqyrës, ku do të ndërtohen 500 vare. Të gjithë emigrantët shqiptarë që jetojnë në Greqi në 4 ditët e fundit të këtij viti nuk do të kenë mundësinë të aplikojnë apo të marrin pasaportat, lajmin edhe ambasada shqiptare. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Dhjetor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Edhe në Gjirokastër janë festuar Krishtlindjet. Dita ka nisur me një mesh në katedralen Ngjallja e Krishtit në këtë qytet. Besimtarët kanë uruar njëri tjetrin. Besimtarët ortodoks në të gjithë botën kremtojnë sot lindjen e Krishtit. Për ortodoksës kjo ditë është simbol i paqes, dashurisë dhe harmonisë mes besimtarëve. Në katedralen ortodokse Ngjallja e Krishtit në Gjirokastër zhvillua mesha për besimtarët, të cilët urojnë njëri tjetrin për ditë më të mira. Gëzuar dhe Krishtlindjet gjithë bashkë, të jemi mirë, shëndet, do me thënë gjithë të mirë dhe botës të jenë njerëzit mirë. Çfarë të gatuar sot? Diçka tradicionale të Krishtlindjeve? Të Krishtlindje kemi marrë nga to kurabie, kemi bërë ëmbëlsirën edhe mish. Do ta festoni me njerëz? Jo, vetëm, janë gjithë ikur, vetëm, me komshin. Gëzuar të jeni mirë, gjithë të mirë. Bashkë, nga të gjitha anët, kudo që të jemi. Çfarë keni përgatitur ndonjë gjë tradicionale për Krishtlindje sot për drek? Patjetër gjithë të mirat. Gëzuar. Gëzuar të gjithë. Të jemi të lumtur dhe të gëzuar. Çfarë keni përgatitur ndonjë gjë tradicionale për Krishtlindje? Dhiple. Dhiple, hajt. Dita e Krishtlindjeve në Shqipëri festohet jo vetëm nga besimtarët e krishterë, por dhe nga myslimanë. Shumë shqiptarë festojnë Krishtlindjet si një ditë që sjell më shumë paqe, tolerancë dhe harmoni. Festa e Krishtlindjeve ka pasur një histori të gjatë dhe të shumëllojshme prej shekush. Thuhet se është festuar në kohë të ndryshme dhe në vende të ndryshme dhe në mënyra vërtet të ndryshme. Mesi i dimrit ka qenë prej vitesh një kohë për të festuar në të gjithë botën. Shumë shekuj përpara mbritjes së njeriut me emrin Jezu Krisht, europianët e hershëm festonin dritën dhe lindjen në ditët më të errta të dimrit. Shumica e njerëzve gëzonin gjatë stolëcis dimëror, pasi mendohet se po linin pas të keqin e dimrit dhe prisnin ditë më të gjata me më shumë orë në dritën e diellit. Merr start ndërtimi i varezës së 5 të ushtarëve grek në Këlqyr, të përmetit, përfaqësues të kishës dhe Ministrisë së Mbrojtjes kanë bërë pagesën e fundit në Bashkinë e Këlqyrës, ku do të ndërtohen 500 vare. Filloi ndërtimi i varezës së 5 të ushtarëve grek në Këlqyr. Ditën e shtunë përfaqësues të kishës greke dhe Ministrisë së Mbrojtjes të Greqisë kryen pagesën e fundit në Bashkinë e Këlqyrës për ndërtimin e rreth 500 vareve bosh, që do të simbolizojnë varezën e ushtarëve grek të luftës italo-greke. Me ndërtimin e kësaj vareze në Këlqyr, realizohet projekti i vijës së veriut të Epirit të përndimit territorial të Greqisë ndaj jugut të Shqipërisë. Varezat e ushtarëve grek gjenden në Bularat, Përmet, Këlqyr, Çiflik, të Koçës dhe në Boboshtic.
Vareza në Këlqyer është brenda territorit të varrezës qytetare të qytetit, kurse ndërtimi i tyre është thjesht i jashtëligjshëm, ndërtim pa leje. Nuk dihet nëse qeveria e Edi Ramës çfarë mendimi do të mbajë për këtë varrezë për pretendimet territoriale të Greqisë. Nga foto shihet që varret janë bërë të vogla me qëllim që parcela të zërë sa më shumë varre të ushtarëve për çlirimin e veriut të Epirit. Të gjithë emigrantët shqiptar që jetojnë në Greqi në 4 ditë të fund të këtij viti nuk do mund të kenë mundësinë të aplikojnë dhe marrjen e pasaportës, lajmin edhe ambasada shqiptare. Të gjithë emigrantët shqiptar që jetojnë në Greqi në 4 ditët e fund të këtij viti nuk do të kenë mundësi të aplikojnë për pasaportë apo t'i marrin ato nga zyrat përkatëse. Njoftimi është bërë ditën e djeshme nga ambasada shqiptare në shtetin Helen, e cila thekson se kjo ndërprerje shërbimi do të bëhet për shkak të mbylljes së procedurës së fundvitit. Ambasada e Republikës së Shqipërisë në Athinë njofton se 28 deri në 31 dhjetor 2018 nuk do mund të bëhen aplikime pasaporta si dhe shpërndarje e tyre nga zyra pasaportë për shkak të mbylljes së procedurës së fundvitit për inventarizimin e tyre. Veprimet e tjera konsullore, zyra konsullore do të funksionojnë normalisht në data si përmendura. Po ashtu si në vitet e kaluar, Ministria e Mbrojtjes dhe Qytetarit në Greqi ka firmosur urdhrin që mundson dhe për 365 ditë të tjera mundësinë e shkuarjes në Shqipëri dhe të kthimit pa problem sërish në shtetin Helen për të gjithë emigrantët që nuk kanë marrë ende lejen e qëndrimit. Si gjithmonë bëhet fjalë për ata emigrantë që kanë dorëzuar gjithë dokumentacionin e nevojshëm, por që për arsye që lidhen me funksionimin e shërbimit shtetëror, leja e qëndrimit nuk ka dalë akoma. Të drejtën e kthimit pa probleme në Greqi e kanë dhe ata që kanë dalë gjatë vitit 2018 ndaj aplikimit të tyre nuk ka dalë përgjigje referuese apo vendimi të anullimit të lejes. Me vendimin e Ministrisë së Mbrojtjes së Qytetarit dhe me qëllim që të lehtësohen emigrantët që ushtrojnë dispozitat e nën 8 paragrafi 7 dhe nën 9 paragrafi 4 të ligjit 4251/2014 lejon gjatë periudhës kohore nga 1 janar 2019 deri në 31 dhjetor 2019 daljen dhe kthimin e tyre në Greqi, përderisa kanë dalë nga Greqia gjatë periudhës së lartpërmendur dhe vërtetimin i depozitimit apo vërtetim posaçëm që parashikohen nga dispozitat sipër është në fuqi. Shtetëtarët e huaj pavarësisht kombësisë që vizitojnë vendin e tyre dhe të rikthehen në Greqi janë më shumë se një herë, thekson Ministria e Mbrojtjes së Qytetarit në Greqi. Ky fund thekson se gjithashtu lejohet kthimi në Greqi përderisa ka dalë nga vendim brenda vitit 2018 për shkuar në anë, ndërkohë nuk kanë dalë atyre një përgjigje referuese apo vendimi për anullimin e lejes. Shtetëtarët e huaj që përfitojnë nga ky vendim në momentin e kthimit të tyre në Greqi duhet disponojnë pasaportë apo dokument tjetër udhëtimi që njihet nga Greqia dhe janë të vlefshme, vërtetim që kanë depozituar gjithë dokumentacionin nevojshëm për marrjen apo rinovimin e lejes së qëndrimit në bazë të dispozitave përkatëse në nën 8 paragrafi 7 dhe në 9 paragrafi 4, vërtetim të posaçëm qëndrimit të lejes së ligjshme në bazë të dispozitave në nën 25 të ligjit 4251/2014. Vjet në duke se mundësia ndaljes dhe rikthimi nuk ofrohet, po se duhet vërtetim të posaçëm të qëndrimit të ligjshëm që u dha në bazë të nën 25 paragrafi 5 të ligjit 4251/2014 që sqaron njoftimin e Ministrisë së Mbrojtjes së Qytetarit. Në shtetësia greke mund të merret më lehtë nga të rinj që kanë lidhur apo shkolluar në Greqi që prej korrikut të vitit 2015 miratimin e ligjit 4332/2015, ndërkohë kanë të drejtë të aplikojnë në shtetësi greke ata të rinj shqiptar të cilët nuk kanë leje qëndrimi ose kanë leje qëndrimi afashshkurtër. Edhe nëse asnjë nga këto dy prindë të fëmijës nuk ka plotësuar 5 vjet me leje qëndrim në Greqi para lindjes fëmijës ose 10 vjet gjithsej, përpara ose pas lindjes fëmijës i riu mund të aplikojë për në shtetësi greke. Ndërkohë aplikimi për ata që plotësojnë kushtet mund të kryejë nga momenti që fëmia regjistrohet në klasën e parë të shkollës fillore. Të gjithë të rinj që kanë lindur apo shkollohen në Greqi dhe plotësojnë kriteret duhet të dorëzojnë dokumentacion për të marrë shqyrtim kërkesat e tyre, përkatësisht ata që paraqesin formularin aplikim për në shtetësinë që plotësohen nga prindrit, certifikat në lindjes së fëmijës nga periferia bashkia, certifikat martese prindve përkthyer në gjuhën greke ose në rast që martesa apo në Greqi, certifikat martese nga shteti grek dhe leje qëndrimi të prindërve. Një nga prindërit duhet të ketë leje qëndrimi, të brezit të dytë pa afat, 10 vjeçare, refugjati, leje qëndrimi rezident afatgjat ose në rast është i mbrojtur nga shteti ose person pa shtetësi ose me leje qëndrim përkohshëm si pjesëtar i familjes së shtetit grek ose qytetar i BE-s, ose ka kartë homogjeni ose ka buletin qëndrimi të përkohshëm si qytetar i BE-s. Gjithashtu duhen dorëzuar dhe pasaporta e prindërve me përkthime zyrtare si dhe një vërtetim regjistrim në klasën e parë të shkollës fillore greke i cili jepet nga territori i shkollës. Aplikimi për marrjen në shtetësisë greke bëhet në preferinë apo bashkinë e vendbanimit. E kjo aplikim kushton 100 euro për gjithë interesuar që duhen të marrin pasaportë helene. Ndërkohë përgjigjja lidhur me pranimin apo jo të kërkesës për në shtetësi greke jepet pas 6 muajsh ka konsiderohet si ende si një vonesë e madhe për migrantët shqiptar që jetojnë në shtetin helen. Shtetëtarët e huaj që përfitojnë nga ky vendim në momentin e kthimit të tyre në Greqi duhet të disponojnë pasaportë, dokument tjetër udhëtim që njeh nga Greqia dhe janë të vlefshme, vërtetim që kanë depozituar gjithë dokumentacionin nevojshëm për marrjen apo rinovimin e lejës së qëndrimit, në bazë të nën dispozita përkatëse të nënit 8 paragrafi 7 dhe nënit 9 paragrafi 4 të ligjit 4251/2014 ose vërtetim të posaçëm qëndrimit të lishëm në bazë të dispozitat të nën 25 të ligjit 4251/2014. Formulari aplikim për shtetësi që plotësohen nga prindrit
certifikat lindje fëmijës nga periferia ose bashkia, certifikat martese prindër përkthyer në gjuhën greke ose në rastin që martesa u bën në Greqi, certifikat martese nga shteti grek, leje e qëndrimit të prindërve, njëri nga prindë duhet të ketë leje qëndrimi, të brezit të dytë ose pa afat, ose 10 vjeçare, ose refugjati, ose leje qëndrimi rezident afat gjatë, ose në rast të jetë mbrojtur nga shteti ose person pa shtetësi, ose leje qëndrimi të përkohshme si pjesëtari familjes së shtetit grek, ose qytetari BE-s, ose kartë homogjeni, ose në buletimin qëndrim të përkohshëm si qytetari BE-s, pasaportë prindëm për kthim zyrtar, vërtetim regjistrim në klasën e parë në shkollën fillore greke. Përqendrojmë në moment në zhvillimin më të fundit nga rajoni dhe bota. Turqia zotua të hënën se lufta kundër shtetit islamik nuk do të ngadalësohet dhe pas tërheqjes së SBA-s nga Siria, ku rebelët e mbështetën Ankara përforcuan pozicionin e tyre rreth qytetit Manajbi. Ibrahim Kalin, zënësi president Tayyip Erdogan, hodhi poshtë shqetësime se tërheqja urdhëruar nga presidenti i SBA-s Donald Trump do të lejonte shtetin islamik të rifitonte territoret e humbur në Siri gjatë këtyre viteve të betejës. Si pjesë e koalicionit global për të mposhtur ISIS-in, ne do dëshirojmë të shprehim përsëri se nuk do të lejojmë që një gjë e tillë të ndodhë në tokën siriane, tokën e Irakut ose tokën turke, tha Kalin në një konferencë për shtyp. Ai shton se nuk do të ketë përçarje apo ngandalësim të luftës kundër grupit militant. Erdogan dhe Trump ranë dakord në një telefonat të dielën për të vendosur një koordinim ushtarak dhe diplomatik për parandaluar një vakum të fuqisë që zhvillohet pasi Shtetet e Bashkuara të riqen. Një komision i zyrtarëve ushtarak të SBA-s do të vizitojë Turqinë këtë javë për diskutuar hollësitë e tërheqjes me homologët e tyre, tha Kalin, duke shtuar se Turqia do të rriste koordinimin dhe me Rusinë në Siri. Rusia mbështetet presidentin sirian Bashar al-Assad, ndërsa Turqia ka mbështetur rebelët që luftojnë kundër tij. Dy vendet arritën një marrëveshje në shtator për të krijuar një zonë të çlirir militarizuar në rajonin e Iblidit, bastioni i fundit i madh rebel. Ish-kryeministri pakistanez Nawaz Sharif u dënuar me 7 vite burg të hënën dhe u gjobit me $25 milion për akuza për korrupsion, që ai vetë i cilëson si motivuar politikisht. Gjykata kundër korrupsion në Islamabad tha në vendimin e saj se 3 herë kryeministri nuk ishte në gjendje që të provonte burimet e të ardhura që kishin çuar në pronësinë e tij të një fabrike çeliku në Arabinë Saudite. Sipas ligjit pakistanez, këto prova është marrë për të provuar korrupsionin. Sharif ishte dënuar tashmë nga një gjykatë me 10 vite burg për akuza që lidhen me blerjen e apartament luksoze në Londër, pasi gjykata e lartë i hoqi atij pushtetin më herët. Avliruan nga paraburgimi shtator në pritje vendimit të apelit. Apeli ishte drejta jon, ne do të protestojmë, por do të mbetemi të pajshëm, tha ish-kryeministri. Sharif u rrëzua dhe skualifikua nga mbetja e detyrës nga gjykata supreme korik 2017 dhe dënuar në mungesë se një viti më vonë. Ai u arrestuan 13 korik me kthimin në Londra. Gjykata vendos të 2 akuza lidhur me pasurinë e Sharif, Al-Azia Stel Mills në Arabinë Saudite, të ngritur nga babai i Sharifit në 2001 dhe Fleshik i Vestit, një kompani themeluar nga djali i tij, Hassan Nazaf, që zotron prona luksoze në Britani. Turqia po punon me vende të tjera për të zhvendosur hetimin për vrasjen e gazetarit saudit Jamal Khashoggi me Organizatën e Kombeve të Bashkuara, tha të hënën ministri i jashtëm turk Mevlut Çavuşoğlu. Ky i fundi bëri këto koment gjatë një konferencë shtypje në Tuniz, së bashku me homologun e tij tunizian. Ai gjithashtu i bëri thirrje Arabisë Saudite që tregoi provat e saj mbi rastin e bashkëtesës ndërkombëtare. Gazetari saudit Jamal Khashoggi u vran 2 tetor të këtij viti në konsullat në Arabën në Stamboll, pasi kishte shkuar atje për të marrë një certifikat martësore, duke qenë se ishte shpallur si disident nga Riyadhi dhe jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Khashoggi ishte në kritikë e ashpërisë ndihmëtarit de facto të Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, ndërsa besohet se ka qenë pikërisht ky i fundit që ka urdhëruar vrasjen e gazetarit dhe zhduken në kufomës së tij, që ende nuk është gjetur. Papa Francesku ka kërkuar nga njerëzit në vendet e zhvilluara të kërkojnë një jetë më të thjeshtë, më pak materialiste, si dënon ndarjen në thellë midis të varfërve dhe të pasurve. Papa Francesku i bëri vërejtje gjatë një shërbese në bazilikën e Shën Pjetrit në Vatikan në meshon tradicional të Krishtlindjes 24 dhjetor. Papa 82 vjeçar tha se lindja e Jezusit në varfëri duhet të bëjë që të gjithë të reflektojnë mbi kuptimin e jetës. Ai tha se lindja e Krishtit vur në pa një mënyrë të re të jetuarit, jo duke ngrënë e grumbulluar, por duke dhënë dhe ndarë me të tjerët. Le të pyesim veten, a mundet vërtet që të gjitha këto objekte materiale dhe këto receta të komplikuara për jetën, a mund të menaxhohen pa këto dhe të bëjnë një jetë më të thjeshtë dhe më të madhe? Ka pyetur Papa Francesku. Gjatë ditës së Krishtlindjeve, Papa do të përcjellë mesazhin Urbi et Orbi nga balkoni i sheshit të Shën Pjetrit. Duke lënë pas zhvillimin nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacione në vend. Leku vendas vijon të forcojë edhe pse Banka e Shqipërisë ka ndërhyrë në treg duke bler 400 milionë euro. Banka e Shqipërisë, si pjesë e ndërhyrjeve të jashtëzakonshme në tregun valutor për efekt të rritje të rezervës valutore, ka bler 400 milionë euro gjatë gjysmës së dytë të këtij viti.
Shifra u bë ditur nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë. Ai tha se oferta në valutë u rit në mënyrë të dukshme nga konvertimi i kapitalit të bankave dhe disbursimi i kredisë për energjinë nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim, transaksione që vlerësohen rreth 400 milionë euro. Për momentin banka vlerëson se në çmimi i euros ka një efekt më të ulët në inflacion, por nëse do të shihet që ndikimi do të jetë i fortë, atëherë mund të marrë në konsiderash sërish ndërhyrjen. Banka ndërhyn vetëm në funksion të objektivimit të vetë të inflacionit dhe jo për të mbrojtur interesat e grupeve të veçanta. Agjentët mund të marrin masa për të mbrojtur nga kursi i këmbimit duke përcaktuar kursin në kontratë. Kjo është dhe vetmja mënyrë për të shmangur këtë rrezik. Gjithashtu, duhet patur parasysh se ekonomia është e eurizuar dhe çdo luhatje si në rritje apo ulje prek gjithmonë një pjesë të bizneseve dhe popullatës në një krah apo tjetrin. Aktualisht banka po monitoron situatën dhe po kryen analiza për të përcaktuar shkaqjet e vlerësimit të lekut. Guvernatori tha se kanë ndikuar faktorët sezonal si dhe një sër faktorësh të tjerë që kanë intensifikuar mbi çmimin e lekut, si investimet e huaja, eksportet dhe konvertimi i kapitalit të bankave dhe kredia e bersh. Aktualisht mbi çmimin nuk shfaq probleme. Kjo është sjellje normale që vjen nga shtimi sezonal i valutës. Sipas guvernatorit kontrollohet leku jo euro, po përpiqet përmes analizave të shqyrtohet dhe të gjykohet vlerësimi për sa i përket ndikimit të euros në qarkullim, për të asur parasysh se si duhet të ndikohet me politika monetare. Kursi nuk parashikohet dhe ai nuk mund të thotë se sa do të jetë, por sa më pak luhati aq më mirë. Gjatë ditës së sotme euro u këmbye me 122.76 lek, duke vendosur një tjetër rekord të ri që prej muajit gusht 2008, ku këmbej mesatarisht me 121.44 lek. Euro ra me shpejtësi rreth 134 lek në fillim të vitit, 124.17 lek në 5 qershor dhe u stabilizua në nivelin e 126 lekëve pas ndërhyrjeve në verë të Bankës së Shqipërisë. Por nga muaji shtator, ajo sinjalizoi tregjet për tërheqje, çka bëri që monedha e përbashkët të hyndej sërish në një trajektore të pandalshme rënëse. Që nga 16 janar, kur arriti nivelin më të lartë, ajo u këmbye me 133.99 lek, që për së dite euro ka rënë me 11.2 lek ose 9.1%. Banka e Shqipërisë ka vendosur të mbajë të pandryshuar normën bazë të interesit 1%, por ka paralajmëruar se mund të ketë një ndryshim të kursit në gjysmën e dytë të vitit 2019. Banka paralajmëroi gjithashtu se ekonomia ka vijuar trajektorin rritëse në gjysmën e dytë të 2018-s. Po ulja e prodhimit të energjisë elektrike vlerësoi të ketë ndikuar në ngandalsimin e saj. Aktiviteti ekonomik ka vijuar rritje në gjysmën e dytë të 2018-s, zgjerimi i aktivitetit ekonomik pasqyron rritje në prodhim dhe shërbime. Guvernatori tha se politika monetare ka pasur ndikim dhe mbetet e përshtatshme. Kjo politikë monetare është transmetuar përmes uljes së normës baze e injektimit të likuiditetit të vazhdueshëm, si dhe ndërhyrjes në tregun valutor në periudhën e verës. Interesat e ulta kanë mbështetur zgjerimin e kredive, që u rritën me 4%. Kredit me probleme janë ulur 12.7% në muajin nëntor. Përqendrohemi këto momente tek parashikimi mod ku grafika në me motin për 3 ditë në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni.
Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypje i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live, channel Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e modit, përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.